Ashtu siç ndodhte kur ngjitej në skenë, miqt, kolegët dhe familjarët e përshëndetën me duar trokitje. Aktorit e regjisorit Dhimitër Orgockë lamtumirën e fundit ja dhanë në tempullin e artit në Korçë. Bashkëkohësit e cilësuan si gur themeli jo vetëm për skenën korçare. Skenën korçare humbi një ikonë të vërtet, a i brez që kam vëngur në themelet e skenës korçare. Edhe kam njojtur taqën që kur hyrimi të ndalonë dhe shkurtërë, edhe deri sa u plak të një me flok të bardhë nuk këm dhe skenës. Zamira Kita, si drejtore teatrit të Korçës, por edhe përfaqësuese brezit të ri, u zotua për amanetin artistik të Dhimitër Orgockës. Ai është heroi të gjitha veprave që ka vënë në skenë, sepse ai i ka vënë vulën regjisë të teatrit shqiptar, që nga autorët botëror Shakespeare, Molière, Miller e shumë të tjerë, deri në bashkëpunimet e suksesshme me dramaturgët shqiptar, gjë që ai e donte shumë dhe e mbështeste shumë dramaturgjinë shqiptare. Ne do ta kemi si një amanet ta çojmë më tej. Regjisori dhe aktori i njohur korçar Dhimitër Orgocka u nda nga jeta në moshën 84 vjeçare, i nderuar me titullin mjeshtër i madh, ai numëron 82 role në skenat e teatrove shqiptar, si edhe 104 premiera në teatr si regjisor. Ndërsa një nga pengjet që mori me vete ishte rikonstruksioni i Pallatit të Kulturës në Maliq, i djegur në 2016, që mban edhe emrin e tij.